në normalitetit, në qarkullimin e qytetarëve, të mallrave në mes dy vendeve këtu në këtë pikë kalimit kufirit. Konstatoj me kënaqësi që flukset po shkojnë drejt normalitetit, qoftë fluksi i qarkullimit të qytetarëve, po ashtu edhe fluksi i lëvizjes së mallrave. Është rasti ndoshta edhe për ta falendëruar qeverinë e Malit të Zi dhe Ministrinë e Brendshme dhe vetë Ministrin e Brendshëm të Malit të Zi për vendosjen e të njëjtit standard në qarkullimin, pra në lirinë e qarkullimit dhe të lëvizjes së qytetarëve dhe të mallrave në këtë pikë. Është si thuash vend i pari i cili e ka hapur plotësisht qarkullimin me ne dhe po ashtu ne me ta. Mbetet me rëndësi për forcat e policisë shtetit rritja e vëmendjes tashmë që shtohet fluksi i lëvizjes dhe është liruar tërësisht regjimi për të mbajtur në kontroll sigurinë. Sigurinë në kuptimin e kontrollit të migracionit të paligjshëm i cili me lirimin e lëvizjes fillon të rrisë fluksin dhe të rrisë edhe potencialin për rreziqet të caktuara. Ka filluar tashmë zbatimi një plan intensiv për kontrollin e këtij migracioni, por është vendi për ta përsëritur edhe njëherë sot këtu nga Hani Hoti që kontrolli i migracionit paligjshëm mbetet një prekupim i lartë për Ministrinë e Brendshme, për policinë e shtetit në mënyrë që të frenohen të gjitha rreziqet që lidhen me flukset e pakontrolluara. Duke filluar nga jugu, para ca ditësh kemi qenë në jug të Shqipërisë, në Kakavi, tash jemi në skajnë tjetër në Veri. Është detyrë e rëndësishme dhe herë përsërisë që policia e kufirit, policia në tërësi, të rrisë masat e kontrollit për të reduktuar çdo risk që lidhet me këtë migracion. Ndërkohë që me hapjen e dal nga dal të sezonit turistik, do shtohen shumë kërkesat ndaj policisë për forcuar shërbimet, pa penguar qarkullimin e lirë, përkundrazi duke e nxitur qarkullimin e lirë, por njëkohësisht duke kujdesur që qarkullimi i lirë mos kompromentoj në asnjë mënyrë lirinë e lëvizjes dhe cilësinë e sezonit turistik për të cilit ne shpresojmë që të marrim kompensimet e nevojshme pas një periudhe të gjatë izolimi dhe kufizimesh. Zoti Ministër, orë të fundit nëse në njohur ka plasur një skandal në Fusharës, shefi i komisariatit policisë atje akuzohet për pordhonimin e një 15-vjeçare dhe shërbimi çështjeve të brendshme ka njoftuar largimin e tij nga detyra. Prej 2015-s, ky kalvari gjatë denoncimesh të papranuara nga ana e strukturave të policisë shtetit, keni një koment për këtë? Komenti i parë është lidhur me saksinë e pyetjes tuaj, sepse bëhet shumë komente edhe ju përveç pyetjes. Sigurisht që është një ngjarje e cila ka marrë vëmendjen e menjëhershme të strukturave të Ministrisë së Brendshme që dje në darkë është bërë ndalimi jo i shefit të komisariatit, në fakt ne nuk kemi fare komisariat në Fusharës, por është një post policie. Megjithatë kjo nuk ka rëndësi të madhe, rëndësi ka fakti që është pranuar një informacion mbi të cilin është vepruar shpejt për të marrë masat, për të goditur fort, ma dje ndoshta shumë fort këtë rast. Ne jemi shumë të vigjilent dhe shumë të gatshëm për të goditur me të gjithë forcën e ligjit duke shkuar aty deri në skaj. Në fakt, sa i thonë dishkosh ligjit deri në skaj, kur sa i përket reagimit, është për të ardhur keq, që konstatojmë që rojet, ata që janë caktuar për të ruajtur interesat e qytetarëve, jo rallë herë bëhen agresor të tyre. Rasti për cilin flisti është krejt në trajtën fillestare, bëhet fjalë për një ngjarje të vitit 2015 e përpara, ku një vajzë është ka rënë pre e dhunës seksuale nga edukatorët e saj në shtëpinë e fëmijës në Shkodër, me sa jam informuar deri tani, por më vonë ka rënë pre edhe e një sjellje të ultë pa dinjitet kriminale dhe të papranueshme të një punonjësi policie i cili do të duhet që të mbrohet para ligjit. Ndoshta ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të miturve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por
sidomos duhen shtuar, shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestarët, sepse me sa shohim dëmin dhe gjëmën në shpesh raste na ka ardhur prej atyre që janë prej rojeve, prej kujdestarëve, prej atyre që zëvendësojnë prindrit. E kjo është për të ardhur keq, sigurisht që nuk është thjesht çështje e ligjit, nuk është çështje thjesht e masave penale, është një çështje sensibilizimi shoqëror, ne na duhet të reflektojmë thellë si shoqëri për të distancuar ndaj këtyre rasteve, për të forcuar frontin e bashkëpunimit qytetar në mënyrë që kjo kategori personash që nuk e meritojnë ndoshta edhe emrin e njeriu të mund të kufizohet, të izolohet dhe të bëhet e padëmshme. Do ndryshuar filtrat e pritjes në polici, me qënë se nga 2015 në 2020 më flasim për 5 vite, kam të parasysh filtrat edhe të kontrolit të atyre që nuk i pranojnë tila denoncime. Po nuk mund t'ju them në gjë, sepse për rastin për që flasim, nuk besoj që kemi nga 15-18 kemi pas në dinamik tjetër. Me gjithë dhe nemi thjesht kemi reaguar pas sinjalit parë, nuk i dim detajet, do duhet që të kërkojmë detaje dhe të marrim masat. Patjetër që do të marrim gjitha masat që janë nevojshme. E thash edhe një herë, ne duhet dhe do të marrim masa të forta, sidomos ndaj atyre që kanë detyrën e shenjtë të kujdesin për këta njerëz, sepse për fat keq e përsis duket se shpesh herë rreziku vjen nga ata që janë të caktuar për të bërë rojen, për të bërë prindin, për të bërë kujdestarin. Ka vendonjë vdekje? Nuk është një çështje e stër diskutuar, dënimi me vdekje në Shqipëri është i vdekur. Në kuptimin i vdekur dhe i pa kthyshëm, sepse nuk është ky mekanizmi. Mekanizmi është parandalimi, sensibilizimi, dënimi i merituar, po vdekja nuk është zgjidhje. Shteti në përgjithësi, shtetet në Europë kanë adoptuar prej kohësh formulën që shteti nuk kthehet në krye kriminali më të madh për të vrarë. Zoti ministri, janë rreth 89 raste abuzimesh, megjithatë tashmë janë thuajse të gjithë që janë të liruar nga burgu, me një rrezik potencial sepse janë disa gjëra të cilat nuk mund të kontrollohen, një persona të cilat kanë probleme të tilla sigurisht që mund të vazhdojnë. Ka një kontroll për këta persona? Qofshin adoleshentë, qofshin edhe. Ne popullojmë intensivisht këto ditë dhe këto orë që flasim për të zhvilluar një instrument të ri, i cili do të trajtoj këtë fenomen të dhunës, sidomos në familje dhe dhunës ndaj të miturve, për të gjetur rrugë të reja, duke besuar që ka nevojë për të zhvilluar instrumenta të rinj këtë punë, duke ndërtuar struktura të cilat do të mund të bëjnë bashk energjitë e shumë aktorëve, policisë, shkollës, shëndetësisë, institucioneve të kujdesit social, shoqërisë civile, të gjithë aktorëve shoqërorë në mënyrë që kjo çështje të merret në kontroll më të fortë dhe besoj që shpejt do të kemi edhe zhvillime të reja në sa i përket krijimit të instrumentave të rinj. Por ajo që ka rëndësi në thelb është krijimi i klimës së lirisë për të denoncuar. Është shumë e rëndësishme që ne të krijojmë liri për të denoncuar njerëzve dhe këtu gjej vend për të bërë thirrje edhe medias. Që ta mos ta cënojmë këtë lirinë e denoncimit për arsye se shpesh herë njerëzit i druhen denoncimit edhe për shkak të mediatizimit të gjërë të rasteve dhe shpesh herë viktimat e mundshme ose viktimat reale hezitojnë sepse i druhen fakti që gjithçka që do të flasin, me këdo që do të flasin, do të dalin në media dhe do të artikulohet 100 herë, 100.000 herë e kështu me radhë. I kam ndjekur me trishtim këto ditë rastet njoftimet për ose lajmet e pafundme për një rast shfrytëzim prostitucioni diku në Shqipërinë qendrore ku në mënyrë të habitshme pasqyrohen të gjitha dialogjet e dosjes së prokurisë në media me një precizion pervers, një herë do thosha, të gjitha detajeve, të gjitha dialogjeve, të gjitha SMS-eve. E do të thoshe për ta mbyllur këtë pyetje se ndoshta nuk është kohë për të folur më gjatë për këtë. Është shumë e rëndësishme që edhe këtu gjej rastin miqësisht ti bëj thirrje medias që të mundohet ti ruaj nga publiciteti dhe nga drita e projektorëve dhe nga mikrofonët rastet dhe detajet e rasteve për arsye se kështu i frenojmë viktimat
për të denoncuar. Është shumë e rëndësishme që ne të inkurajojmë, të gjejmë mënyrë sa më konfidente, sa më diskrete, në mënyrë që të bëhet denoncimi. Pa denoncim nuk ka reagim, nuk mund të ketë reagim. E fundit, zotë ministër, a mendoni se po dështon ofeleja duke qenë se SPAK-u po thuaj se po heq një pjesë të madhe të sekuestrave? Jo, përkundrazi, është pikërisht SPAK-u e ka marrë këtë rol pikërisht për të mundësuar që procesi të jetë i plot, i sakt, i drejt. Kjo është shenjë e funksionimit sistemit, jo dështimit. Dështim do të ishte nëse do të kalonin rastet pa analizë dhe pa... Pra, edhe 28 raste, vetëm në fund. Po, mund të jenë 28 raste, nuk janë dështime, janë kthime për riverifikim, për plotësim. Nuk është se ka dështim, se nuk mund dështoje, se në thelb ofeloja është e legjitimuar që ta konsiderojë si rast të dështuar, rast të dyshuar, rastin e cili do, i cili është subjekti i ligjit dhe pra, subjekti ka një goditje serioze ndaj krimit. Do të thotë që nuk janë kursitur dosjet. Ta mbaroj. Çfarë do të thotë? Ka një goditje serioze ndaj krimit apo është edhe herë ato? Edhe herë ta shpjegoj. Pra, formularët janë në mënyrë formale. Jo, në mënyrë formale nuk çohen, por ama mund të ketë raste që një formular i mungon diçka. Duhet të kemi parasysh që bëhet fjalë për një proces shumë voluminos. Dhe këtu bëhet fjalë për dokumentacion i cili nuk lejon asnjë cedim, asnjë presje që të jetë mangut apo tepër. Asnjë fakt që të jetë mangut apo tepër. Kështu që mund ndodhi dhe do të ndodhi dhe duhet ndodhi që SPAK-u, i cili është një filtr përpara se çështja të mbrinë në dyert e gjykatës, ta bëj këtë verifikim, këtë analizë, këtë skanim të punës policisë. Dhe nëse do të kthehem mbrapsht, shumë mirë që kthehen. Nëse diku një punonjës i policisë ka harruar diçka, le ta plotësoj, nëse nuk ka dashur ta plotësoj diçka, duhet ta bëj. Pra këto janë është gjëja më normale dhe kështu do të ndodhi dhe unë e falenderoj SPAK-un, i cili i kushton vëmendjen e duhur dhe thellësinë e nevojshme të trajtimit të këtyre problemeve, por besoj që gjithçka është në hullinë e duhur, operacioni i forcave ligjit po vazhdon. Intensiteti patjetër që po, sepse janë shumë më tepër raste që kanë kaluar tashmë testin e prokurorisë dhe testin e gjykatës. Dhe duhet të them që Covidi e pat reduktuar disi shpejtësinë e këtij operacioni, ndërkohë që tani operacioni e ka marrë shpejtësinë e tij të plot. Dhe në periudhën e vim do të vazhdojë të thellohet në të gjitha aspektet e në gjithë gjeografinë e vendit, në mënyrë që të arrihe ato rezultate dhe ato produktet të cilat shpresohen. Dekurajim i thell i krimit, largim i pasurisë nga duart kriminale, në mënyrë që të shkatrohet modeli i biznesit. Qëllimi i gjithë OFL-s është që në këtë vend ne t'u japim një mesazh qytetarëve të ri vetan që do themi nuk ka shans, nuk ka asnjë kuptim që të merreni me veprimtari kriminale, sepse edhe nëse mendja ju errësohet, syt ju errësohet dhe arrini që për një kohë caktuar të vendosni një pasuri në rrugë të paligjshme kriminale, është vetëm çështje kohe deri kur dikush ju tërkas nder dhe t'u marr gjithë pasurinë dhe t'u shkatërrojë jo vetëm gjithatë atë investim kriminal, po t'u shkatërrojë dhe të ardhmen. Kështu që është shumë e rëndësishme ky mesazh. Nuk vlen rruga kriminale. Duhet i kthehemi punës, të punojmë fort, të fitojmë aq sa mund të fitojmë, relativisht pak, ja të jetojmë me pak, po të jetojmë me nder. Nuk mund të vazhdojmë duke e ndërtuar jetën mbi projekte të pashpresë siç është krimi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të rritur. Dhe ky është mesazhi që duhet ta përcjellim dhe unë jam i bindur që ky mesazh do të përcjellet fort për arsye se përdit po sekuestrohen pasuri, të cilat dalëngadal do të konfiskohen dhe do të vijnë në përdorim në shërbim të publikut në mënyrë që të themi krimi nuk ia vlen. Si do të konfiskohen kur heqin sekuestrat? Po nuk heqin sekuestrat. Po për një pjesë konsiderueshme. Po atë po mund nëse është hequr edhe në qytet. Nëse është hequr, unë ju thash, janë kthyer për riverifikim, jo se është hequr. Është janë për riverifikim dhe është hequr sekuestro në kushtet e emergjencës, ndërkohë që sekuestro ka dy shina në cilat ndërtohet sekuestro, pra nuk ka heqje. Nëse ka një rast që është i paargumentuar nga ana policisë, shumë mirë që është hequr. Ne nuk duam në asnjë mënyrë nuk duam që t'i bijem atij që s'duhet të rënë, për arsye se qëllimi është t'i bijet krimit, t'i bijet atij që nuk e justifikon pasurinë. Mund të ketë njerëz që ja kanë
mund të ketë bërë një dënim, mund të ketë një pasuri të cilën nuk e ka vënë në rrugë kriminale, ka dhe tillë. Dhe sigurisht që kjo është gjë e shëndetshme dhe duhet ndodhi edhe kjo. Nuk kemi dalë të bëjmë gjuhë të shtrikash dhe të bëjmë reprezalje në Shqipëri, por ne duhet të garantojmë që pasuria e vënë në rrugë kriminale, pasuria e vënë përmes drogës, pasuria e vënë përmes shfrytëzimit të vajzave dhe grave shqiptare në rrugët e Europës përmes prostitucionit, pasuria e vënë përmes vrasjes qytetarëve shqiptar, për e tjerë në radhë, të mos gëzohet nga ata që janë autorët e këtyre krimeve. Faleminderit. Faleminderit.